Ky është momenti i shpërthimit të tritolit në derën e biznesit në pronësi të Shaban Agës në Durrës. Në videon e siguruar nga ABC, shihet një makinë e cila i afrohet derës së biznesit, hedh lëndën plasëse dhe largohet me shpejtësi. Shpërthimi ka ndodhur në vetëm 7 sekonda. Ngjarja u regjistrua rreth orës 3:11 minuta në rrugën Shenjtorët. Fatmirësisht nuk pati të dëmtuar në njerëz, por vetëm dëme materiale. Pronari i biznesit Shaban Aga, në një intervist për ABC, thot se ky nuk është rasti i parë që familja e tij sulmohet me lëndë plasëse. Bon 5 herë që vjen në shtëpi. 3 herë kanë ardhur, 2 herë kanë ardhur kanë hedhë benzinë makinës më në shtëpi. 2 herë tjera kanë ardhur kanë qitë me armë. Herën e tretë kanë ardhur kanë hedhë me dritën. Sikur si vjet vendi sikur. Mi kanë hedhë dyqanin dritën. Autori është identifikuar dhe shpallur në kërkim. Ai është një 31 vjeçar nga Bureli. Sipas policisë, shkaki i ngjarjes është bërë një konflikt i mëparshëm mes 58 vjeçarit dhe autorit. Mësohet se konkretisht sherri ka nisur vite më parë në Angli për një çështje borxhi që djali i Agës i ka autorit të dyshuar, por vet Aga mohon të ketë konflikte me njëri. Unë s'kam konflikt me njëri. Kur them që s'kam konflikt me njëri, s'kam konflikt me asnjë njeri në botë. Pyesin gjithë zonën, gjithë lagjen. Policia ban punën e vet, ai personi me mua nuk ka pas asnjë lloj konflikti, më ka thënë dy llafe, edhe ai ata llafe që më ka thënë i kam thënë policisë. Ky muhabet ka një 6-7 muaj mos u gabosh, diçka pak më shumë. Po shpërthimi ishte shumë i fortë, për fat ishte vetë në shtëpi. Edhe grukun si kisha aty, çun aty kam mjesht. Kërkon nga policia që të zbardh ngjarjen. Të zbardhet sa më parë kjo çështje. Ose do marr masat e mia. Po diçysh do mbronan se nuk do rrim me durë në xheva.